Hej ju njerëz të bukur, si jeni sot? Ça do bëjmë neve tani? Do pim një kafe turke që bëmë, edhe pastaja, me llumin e kafes, do bëjmë maskë për fytyrën. Okej, kafen e piva, edhe tani që ngeli llumi kafes, ja tek është, do t'i hedhim një lugë kafeje sheqer, edhe pak limon. O t'i hedh pak limon, edhe një lugë sheqer. Ta trazoj mirë e mirë. Gjatë shumë se qëtu gallaqisi. Po, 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 po. Ah, qeqim. Neve femrat. Nuk na kupton hiç njeri. Mirë që kuptojmë njëra tjetrën të paktën. Kur të shikoj burri im këtë video, do më ndaj. E, nejse. Do pres 10 minuta tani dhe do e të të lajem. Kaluan 10 minuta dhe tani do t'i bëj masazh fytyrës. Mu si majmuni pyjeve. Edhe pasi bëra dhe masazh, do ta laj. E do laj dhe lavamanin. Edhe kështu duket fytyra, pas maske, nuk kam vënë as krem as gjë. Shikoni si ndriçon. Bye bye.